Mirë se u rikthyet në program, vazhdojmë të ndërrojmë së bashku në ABC-n e mëngjesit. Në ABC News jemi live nga ora 7 e mëngjesit deri në orën 11 dhe tani është koha, siç u thash pak më përpara, që ne të gatuajmë, të shijojmë e të bëjmë gjëra të mira të shijshme, t'ia u bëjmë zili edhe juve që jeni duke na parë në këtë momente. Florenca Reçi është sot në studio, do gatuaj me mua. Mirë mëngjes, mirë se erdhe. Mëngjes, mirë se ju gjej. Faleminderit shumë. Edhe urime për Për studion. Për studion. Edhe për emisionin. Faleminderit shumë. Me Florencën do gatuajmë tani. Florencën e njeni që të gjithë sepse ka shumë kohë që gatuan në ekran. Kemi zgjedhur disa receta, të cilat janë vërtet shumë të shijshme dhe të shëndetshme, por do ta nisim me çfarë? Do gatuajmë sot një peshk me salcë domate, edhe qofte me kunguj. Qofte me kunguj. Tani, unë produktet do t'i nxjerr tani, se mi ka sjell sapo mi solli nga të fermës, ferma jonë që na sjell gjithmonë produktet, që të gjitha, dhe po fillojmë edhe i hapim, duke qënë se ferma jonë me një klikim, ferma jonë pikal, aq, dhe ja u sjell ku të dëshironi juve. Kështu që, më praktik se kaq nuk ka. Ndërkohë ka sjell edhe ullin, po kemi marrë edhe të tjerë që janë pa kokur. Tani, shohim pa grafikisht atë çfarë ne do të gatuajmë si recetë të parë dhe fillojmë avash-avash edhe realizimin do ta bëjmë këtu live në ABC-n e mëngjesit. Kështu që hedhim një sy grafikës për të parë përbërësit, ja tek janë. Atëherë, për të realizuar recetën e parë, që është kocë fure me salcë domateje, dhe është gabimi imi ai, sepse e shikoni që është kocë furre, ndërkohë që është merluc. Se mund të bëhet edhe me merluc, mund të bëhet edhe me kocë, mund të bëhet edhe me çfarë. Me çfarë do lloj peshku tjetër? Çfarë do peshku? Kështu që do ju duhet peshku, do ju duhen 4 domate mesatare, një kokër qep, hudhër, majdanoz, krip, piper dhe vaj ulliri. Tani, çka kam unë këtu? Fillojmë pa unë përkohë, domatet i kemi këtu, këto i kemi këtu. Me si do fillojmë, me çfarë do fillojmë? Po, me çfarë do fillojmë? Na duhet një thik një herë. Me çfarë do fillojmë? Çfarë thike do? Na duhet një thik. I do të mdhaja të vogla, ja, ajo aty, ja të hapu me një herë. Ose me mund ta marrim këtë, ose këtë, ose nxjerrim këtë që e kemi kështu të re fare nga kllëfi vet dhe fap. Okej. Okay. Përveç kësaj, ç'të duhet? Më duhet tava që do ta vendosim në furë. Ajo bën për në furë? Jo. Jo, ajo bën për shërbyer. Kemi këtë këtu. Okej. Ose kemi edhe tavë tjetër. Të pëlqen kjo? Mirë. Po, shumë e mirë. Shumë e mirë. Okej. E vendosim këtu. Më duhet të marr peshkun, ta kaloj këtu që ti bëj marinimin. Marinimin me çfarë do ja bëjmë? Ndërkohë, unë po vendos produktet. Krip, vaj ulliri. Krip, vaj ulliri. Kripën ja ku e kemi, vajin ulliri ja ku e kemi dhe bëjmë marinimin direkt. Krip, marinim. Edhe vaj ulliri, ato janë fara, po pra fara. Sa të mira. E kemi aty dhe vajin e ullirit. Ato farat mund t'i hedhim edhe ke salca me domate që do bëjmë. Po i hedhim, se mos i hedhim. Po. Peshku qënë ka shumë i mirë. E kam zgjedhur me këtë doçka. Qënë ka i mirë, i freskët, i bëftë mirë kush do t'a hajë. Kush do ta haj? Alban Kripën. Ja kush? Okej. Ta kam sjellun këtu direkt. Po, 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 majep mua, majep mua, majep mua, majep mua. E kemi kështu edhe Himalajesh. Po, po, ta kthej nga ana tjetër. Se të kaloj karantina. Po. Bëjmë pak. Po mirë. Bëjmë pak edhe pak muhabet se u bë kuq që si mi parë. Po. Si është ajo? Se u bë kuq që si mi parë. Po. Mirë, u mbyllë. Sigurisht gjithë dhjetë. Po patjetër. Mbyllja ishte e detyruar, kështu që u mbyllëm dhe mirë bëm që u mbyllëm. Shumë mirë. Ndejtëm një çik rehat. Varet nga këmbëvështrimi, Florenca. Më duhet pak vaj ulliri tani. Ja ku kemi. Ja ku kemi. Po, majt mua, jo majt mua. Se do të dhe të kujdesemi për pamjen. Si mi kanë bështjelë, zoti madh, sa të papar që janë. Po majdanos të kanë sjellë? Pa tjetër, ja, një tjetër se do përgatisim... Një tuf të madhe me majdanos të freskët. Do përgatisim atë që thonë... Salcën? Po, salcën. Okay, pa tjetër. Ndërko, më kanë sjellë të gjitha, gjithë shka që farë ne kemi nevoj, ne i ka sjellë. Është një recetë, fundjave, zjodhëm të që të bëjmë peshk ditën e sotme, se sigurisht
fundjavën e di shumë mirë do shkoni nëpër bregdetëra, nëpër restorante, kështu që mund ta bëni edhe në shtëpinë tuaj, pse jo? Alban më duhet të pastroj pak duart. Patjetër, ja. Dhe një kartopicet. Dhe ja tek kemi letrën. Dhe gjithçka është në rregull. Nën kontroll. Faleminderit. Të lutem. Tash më duhet mikseri të përgatis salcën, sepse salcën do ta hedh në tap bashkë me peshkun. Ashtu ë? Direkt, okay, shumë mirë. Ja e bëjmë. Në këtë moment, ku e kam këtu? Ja të bësh, tabash, tabash. Më duhet edhe një rende. Rende, si është ajo? Rende maratonomak. Po. Rendën e kemi këtu. Ndërkohë, po. Do bëhemi gati sepse sot është e premte. Po. Dhe un përpara se të bëjmë këtë, dua që të jap një klip në këtë po. Moment, vetëm një sekondë. Patjetër, ta japësh, më duhet një tas ndërkohë që ti apo kemi kohë? Jo, kemi kohë, megjithatë edhe tasin e kemi këtu. Po. Është diku këtu. Do ta gjejmë se s'bën apo është këtu, por kemi kohë. Se do jap një produkt i cili është shumë interesant. Nëse mbani mend që ditën e hënë ne ju kemi thënë po. Që bani mend shënim këto produkte që ne ju japim her pas here. Të ndjekim produktin e ditës së sotme në klip dhe më njëherë më pas do ju them një dy fjalë pse ju kam thënë këtë. Kështu që e ndjekim bashkë, mos gabo fshaun do të jetë rigoni, por edhe mund të gaboj se gabimi njerëzor është, kështu që e ndjekim bashkë dhe më njëherë rikthehemi. Ndërkohë që ne i presim tonë si sapo patjetër. E pastrojmë. Jan bio. Pra, pra. E ndjekim vaj. Erdhi nga Azia Perëndimore dhe pushtoi botën. Historia dhe mitologjia kryqëzohen deri në konfuzion kur bëhet fjalë për origjinën e kësaj peme, që nga kohët më të lashta ulliri konsiderohej një simbol i spiritualitetit të shenjtë, sinonim i fertilitetit dhe rilindjes, simbol i paqes dhe i vlerave. Ulliri përfaqësohet në mitologji, por edhe në fe si një element natyral i forcës dhe pastërtisë. Tashmë është e sigurt se kultivimi i ullirit mund të ketë nisur rreth 6000 vjet më parë dhe mendohet se habitati i parë natyral i tij ka qenë në Siri. Më pas bima e egër duket se u zbut. Ai sa kur mbërriti në Greqi, ajo gjeti e përdorim të paparashikueshëm dhe u kthye në një bim të domosdoshme për popujt antik të Mesdheut. Kjo bimë mrekullueshme përmendet më vonë shpesh dhe në librat e shenjtë. Vetëm në Bibël përmendet të paktën 70 herë. Vaj ullirit është një nga produktet më të mrekullueshme të kuzhinës, i njohur për vlerat e jashtëzakonshme ushqimore. Në pothuajse të gjitha recetat bimore, të përgatitura në kushtet e shtëpisë, si maskat e fytyrës dhe të flokëve, nuk mungon vaji ullirit. Ky produkt është i shkëlqyer si për përdorim të jashtëm, ashtu dhe të brendshëm. Ai është i pasur me vitaminat A, E, B, D, K dhe të gjithë e dinë se ky vaj është tepër i dobishëm për lëkurën e të gjithë trupit, pasi e përmban sasi të mirë të vitaminës E. Ulliri është padyshim një bimë mjekësore mrekullueshme. Bima dhe lëkura e ullirit përdoren me rezultate shumë të mira kundër arteriosklerozës, tensionit të lartë të gjakut e të tjerë. Vaji ullirit është përbërës kryesor në dietën mesdhetare, është lëngë natyral që ruan shijen, aromën, vitaminat dhe përbërësit e ullirit. Studimet tregojnë se vaji ullirit ofron mbrojtje kundër sëmundjes së zemrës, duke e kontrolluar nivellet e LDL-s. Kolesterinës së keqe, gjërsa shtojnë nivellet e kolesterinës së mirë, HDL-s. Nuk ka vaj tjetër natural i prodhuar që ka sasi më të madhe të yndyrnave, gjasme të ngopura si vaji ullirit. Funksionet mbrojtëse të vajit të ullirit kanë efekte të dobishme kundër ulçarës dhe gastritit. Vaji ullirit ekstra i virgjër që del nga shtypja e parë e ullimve, përmban nivele më të larta antioksiduese, veçanërisht të vitaminës E dhe fenolave, për shkak se është procesuar më pak. Vaji ullirit është një ndër vajrat e mira, vaj me yndyrë shërbuese. Shumica e njerëzve nuk kanë probleme me të, për shkak se nuk çrregullon proporcionin kritik të omega-6-ës ndaj omega-3-shit dhe se shumica acideve yndyrore në vajt ullirit janë në fakt vaj omega-9, që është gjysmë i ngopur. Hulumtuesit spanjoll sugjerojnë se nëse fusni vajin e ullirit në dietën tuaj, ofrohet dhe dobite parandalime të kancerit në zorë. Studimet e tyre tregojnë se minjtë e ushqyer me vaj ulliri ishin më pak në rrezik ndaj kancerit të zorrës sesa ata që janë ushqyer me vaj tjetër.
Në fakt, minë që janë ushqyër me vaj ulliri, kishin përqindje të ullet të kancerit në zorë, gati të njëjtë, ma ata që janë ushqyër me vaj peshku dhe disa studimet të tjera, veçmas e kanë lidhur vajnë e ullirit me zvoglimin e rrezikut ndaj kancerit në zorë. Si thashon të rigonin që dham dje, vaj ullirit ishte në radhitën e sotme. Më bëni pak, ju lutem, hapni YouTube-in, të gjithë që jeni duke na ndjekur në këtë moment, dhe bëni pak llogaritë se çfarë ne kemi dhënë gjatë gjithë kësaj jave, dhe më nxirrni receptën. E më shkruani në faqen tonë zyrtare në Instagram, që është ABC-ja e mëngjesit. Se pastaj flasim. Se kot nuk e kishim të tjerë. Tani, më thuaj. Kemi vendosur peshkun në tavë. E kam marinuar, kam vendosur dhe limonin, për t'i dhënë atë shijen që i pëlqen peshkut, edhe tashi do përgatisim salcën e domateve. Okej, dhe t'ja hedhim? Do t'a hedhim në tavë dhe do t'a fusim në furë. Ka që është, në regullë, shumë mirë. Po, hudra, kemi. Po, kemi. Atere, unë po... Sa të lbitë duen që të ndimoj edhe unë? Po, një 3-4 copë. 3-4 copë, shumë mirë. Do t'i hedhim të grirësia. Edhe që në mikser. Mund t'i kaloj dhe këtu unë me dorë që mos të, se ajo, base nuk i pranon shumë të mdhaja. Kemi nga këto... Ashu? Po, po. Për hudra? Po. Apo mirë, shumë mirë. Ishte diku? Është diku? Lëkurën ja heqim domates, se s'na duhet. Në fakt përgjithsisht, këshu rekomandohet që lëkura e domateve të mos konsumohet, si do mos kur bëhen në përgjellëra, apo këto, sepse edhe të dëmton stomakun. Po, po. Por edhe është që ke bezdishme kërë konsumon. Kjo është një recept tipike vere. Vape, zhegu, si që qëtë ndryshe. Shë mund të bëjde me këto unë. Ja. Bëmi, si të dëshirosh. Vetëm tjesht nuk duat të të lodhë shumë, pra ndaj, kështë e mirakuim. Vetëm atë majdanozin. Po? Ma jep Albane dhe një. Udhër, nga ato që ke qëruar. Po jo se nuk më doli mirë. Ah, oke. Më qëlloj këshu pak... Oke, oke. Jo fort i këndë shumë. Kur kemi mundësi, pse? Si kemë besat? Mirë janë të treja. E vogla? Dy kanë shkuar në plajsh, një është në shpi, shko në kopës, regullisht. Sa u bë e vogla? E vogla... është e vogl, një vjeç kanë bushur. Një vjeç. Një vjeç kanë bushur. Njëra është tre... Edhe tjetra është 4. Si ka bërë, do t'i bëjt ashi në gusht. Oke, t'i e gjyshe këtu. Tre gocat bukra. Tre gocat të bukra. Êshtë mirë, gocat janë një dashuri më vete. Dhe më thënë, të gjithë në babalaret shqiptarë, që ndo një herë... Mendonim që vetëm qunë, a? Qunë. Ka baba qunë, si është ajo? Në fakt nuk ka, si gocat nuk ka. Ashu, janë gocat janë shumë të mira. Shumë të mira janë. Më tuaj shate nevojit e tjetër. Atere, domate e hudra, vajulliri që do hedhim këtu, edhe majdanozi nga duhet. Majdanozi nga duhet. Majdanozi, kemi një tuf, ti mund marrë sa të duash sigurisht, pak, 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 të zgjedh majat unë, një minut të zgjedh unë. Për shifin të ndashtu si që duhet. Koca e furës me salcë tomate, si që mund të shikoni, është në ekran e këto momente, duhet kocë, 4 domate mesatare, një kokër qep, pudër, majdanoz, frikë, kërë dhe bajulliri. Po, ndërko, që kjo është një recetë, si shmonë të shikoni që në pamjet parë thënë, ku që disa e vështirë që dhjetë, jo, nuk është, është shumë e thjeshtë. E kemi vendosur furën, mos haroni asë njëherë, që fura duhet parangrohur gjithmonë. Sepse piqen më mirë gatimet. Pa tjetër, piqen shumë më mirë, për të gatuar sot. Tani, mua nuk më përqenë fare këtë gjëja këtu, në do të shduk më njëherë, se më prish planin e bukur që më... Po, e vendosa unë Alban, këtë drejtë. Jo, e kam për këtonë, këtu. Se më prish planin e bukur që më jepë regjia. Se duke në to? Unë t'jemi sigur. Pse më s'jemi sigur? Po. Ja, voilà. U regulluaj gjitha. Atere, majdanozi është gati. Po. Edhe do të hedhim tek... Domatja, odhë mudrën, domaten edhe majdanozit. Tanë do të hedhim vaj ulliri dhe kryp. Vaj ulliri dhe kryp. Më duhet kryp. Ja, të ke kemi krypën, vaj në ullirit. Dhe ajo është salca. Po. E të ke kemi krypën? Apo do më shumë? Hape nga kraut tjetër nëse do më shumë? Nga kraut tjetër. Ta shofim. Oke. Vaj në ullirit. Ti shtojmë? Po. Ta bëjdo në një pëshu një... Edhe duham dhe një lukë për të përzir. Në regull, mjafton. Ja, të kekime dhe lukët. Ja,
po e shija për një moment. Parasysh kur nuk gjej një bilet ka paniku. Mendove se s'do t'i gjeje. Nuk kam lugë. Jo, ishin, janë këtu, janë këtu. Atëre, kjo do të që do bëhet gati për në furë dhe ne do merremi pastaj me përgatitjen e brumit të qofteve me kungull. Me kungull, okay? Shumë mirë. Edhe kjo është interesante si recetë, kështu që do ta realizojmë. Albana, unë tashi do ta shtroj në tavë këtë. Po, shumë mirë. Pamin e ka fantastike. Po. Peshku është shumë i mirë dhe i freskët. Duket, ju siguroj sepse... për këtë se e kam blerë vetë. Jo, duket sepse ke pjesa e veshve, ishte një rozë e bukur në të kuqëremt, nuk ishte ajo vishnja që bëhet në momentin kur është i vjetër. Kështu që... Që në fakt, sa po na dhe edhe një këshill shumë të mirë se po, si ta zjedhim. Sepse, shikon, si e ka? Po, rozë. Rozë të bukur? Shumë mirë, jo është të... Shumë, shumë, shumë i mirë. I freskët të serbes, mund ta konsumoni. Për qoftet, çfarë do na duhet, tani? Do të vazhdojmë përsëri me renden, po, të cilin ta rregulloj pra unë, që të grim kungull. Edhe pastaj do hedhim ato përbërësit e tjerë çfarë kemi zgjedhur neve për recetën. Okej, okay, shumë mirë. Në rregull. Edhe ato do skuqen. Po, patjetër, okay, do të skuqen. Do vendosim tiganin, po, na duhet vaj, sigurisht po, pra do jenë për skuqje. Alban, shesa e bukur që është? Shumë, shumë, shumë e bukur. Kjo është gati për ta vendosur në furë. Në furë, ta vendosur në furë, tani me një herë. E vendosur, në sa gradë? Po, në 200 gradë. 200 gradë, për sa mund të bëhet? Të më ndej në fund, besoj është vërë, se peshku pak, do. Po, po duhet që pjesa si për të bëhet e kuqërën. Të kuqërën, në regullatër.